Kohë ti Rezarta ke aplikuar për të qenë pjesë e The Voice Germany dhe të kanë pranuar dhe ke shkëlqyer aty dhe sigurisht tani më je në hapat dhe në rrugën e duhur për të vazhduar karrierën tënde muzikore. Më trego pak e para njëherë si shkoi me The Voice Deutschland dhe më pas çfarë po bën ti? The Voice Kids ishte një experience shumë e mirë. Kur se kisha vun men sepse ato katër karikat më kthy, sepse ishte shumë zërë, sepse këta koqat ishtën shumë të... Dishtën gjithë me market ato mas miret. Edhe unë e kisha të qka me bë, se nuk e kam bë kërkosh. Do me thonë, kisha me bë diçka se vjen boom edhe këta ne mojnë men. Po. Do me thonë ishte mirë. Qartë, më pëlqen këtë gjë. Ndërkohë ti je prezantuar me një këngë të Luciano Pavarotit, nëse s'ka bëj apo jo? Po, Nessun Dorma. Nessun Dorma, si të la mendja të shkosh me një këngë të Luciano Pavarotit, ndërkohë që në moshën tënde konkurrentët zakonisht shkojnë me këngë pop të lehta, të këndshme, të pëlqyeshme. Që ajo ishte... Varrum, varrum! Po, më pas shku unë e tash me pop, ishte kon njejtë si krejtë, e unë dishta me provu diqka se kërkush nuk e ka bo. E kam bo në doshta, ama unë dishta me bo diqka se ishte kon për, si më kon history, do më thonë, halo e kishim fort për ato. E unë e zgjitha kongën më të zërshëm, do më thonë, nësë në dorme, edhe ajo kje zgjidhja ma mirë se kumë bo. Se në fillim nuk u pëlqej atë shumë, se thash, a, këtë pop edhe këtë, po tani më shkoj këtë mendja dikun edhe më përqej shumë.